të dashur, mirë mëngjesi, mirë se vini edhe këtë të premte në emisionin në shtëpin tonë. Mirë mëngjes, 19 prill sot e premte sigurisht, dhe kur është e premte gjithmonë janë anvisat, anvisat cilat e kanë në dëshirë të shprejnë talentin e tyre, sidomos në kuzhinë. Dhe mua më vjen mirë kur themi anvisa dhe janë vajza të reja, të cilat përveç pasioneve, profesioneve të tjera, ka dhe pasionin e madh për kuzhinën. Madje pranojmë të jenë dhe pjesë e një sfide. Sot i kemi shumë të veçanta. Sot do të jenë dy kolege, dy shoqe, por të një profesioni nga më të jo të çuditshmi, por më të veçantë që kemi pasur ndonjë në studion e emisionit të shtëpinë tonë. Bëhet fjalë për dy futbolliste, besojnë ose jo. Është vërtet, pas pak do të njihemi me to, por nga ana tjetër edhe ju do të jeni ato protagonistët kryesor, miq të dashur, duke na dërguar mesazhe në lojën tonë ku ju sillim një pyetje interesante sot. Cili është emri i lindjes i Nën Terezës? 566-66 dhe 55099 janë dy numrat tanë tek të cilët më njëherë tani mund të filloni të dërgoni mesazhet. Dhurata është fantastike, bëhet fjalë për një kamerë bordi e cila mundsohet gjithmonë nga Atom Computers. Në rastin konkretësh kjo kamerë shikoni në ekran dhe është ideale për makinën tuaj për çdo dokumentim të mundshëm. Dhe sigurisht nuk mungon dhurata për atë sfidanten më të fuqishme, ajo e cila do të mund të marr trofeu në fund. Do të gatuaj pak më mirë se ndonjëherë diferencat janë fare të vogla, do të jetë ky tigani që ka florin në duar. Bëhet fjalë për një tigan 100% granit bio i cili mundohet nga Bisi TV. Do shohim se kush do të jetë fatlumja që do të fitojë për ditën e sotme. Ja, ku zhvendosemi me njerë tani në këntin e kuzhinës, ku puna pret Rabia dhe Esmeralda. Mirë se erdhe, Rabia, kënajsi, Esmeralda. Përshëndetje, Gota, mirë se erdhe. Dukeni shumë bukur nga që dukeni me tuta të shkurtra dhe kështu me kilota i kam pas të ndikur. Komplimenta njështë. Nuk ishte e bukur. Urdro? Nuk ishte e bukur. Nuk ishte e bukur, që thash, unë ishte të bëj komplimenta. Se zakonisht në thonë që dukemi shumë mirë edhe i futbolistëve. Jo, jo, atë se vend dyshimin, po kështu s'po ju njohim dot. Okay. Zakonisht futbollistët dalin në fushën e blerë pa grim, me flok bisht, zakonisht gërshet, kur visheni kështu normalisht, nuk njiheni për të thënë vërtetë. Okay. Faleminderit. Ky ishte komplimenti që mundova të bëj, po nuk godita me sa duket. E rregullove në fund Florence, s'ka gjë. Megjithatë, keni lidhje me gatimin? Keni kohë të gatuani tirabie për shkak? Unë kam shumë pasion gatimin, edhe kur kam kohë të lirë në shtëpi, atëherë që gatuaj po. Bravo. Edhe gatuaj mirë. Kështu më kohë aty dhe Esmeralda mendon të njëjtën gjë dhe thotë që jam një shef shumë mirë, është vërtet? Po, në shtëpinë time mamaja ime ka harruar të gatuaj. Vërtet? E thotë shpesh. Sa me fat që un ka. Lumë ajo familje që të ka pra që gatuaj gjëra të mira. Faleminderit. Kjo tregon Flori që sfida nuk kishin ka dha që lehtë sepse të dyja ndjehen shumë të zonja në fushën e gatimit, kështu që kemi një sfidë interesante përpara. Çfarë do të sfidojmë njëra tjetrën sot? Çfarë do gatuash ti, Rabi? Do të gatuaj fileto pule me perime. Është një pjatë e pëlqyer për mua, edhe mendoj që do ta. Një pjatë futbollistësh. Po, një pjatë të shëndetshme. Ndërkohë në krau tjetër Esmeralda ti çfarë? Kurse un kam zgjedhur spagheti carbonara. Edhe ti futbollistësh e ke se makaronat i han shumë sportistë. Po, normal. Karbohidrate. 3 herë në ditë. Jo, ore se shëndoshe. Po, po, kjo është e tepërt, besoj. Me gjitha të do të shojmë hapas hapi të gjitha detajet e gatimit. Unë po gatuaj me Rabien, me që se kam në krauntin, Esmeralda me Florit, po ju lëm pak pushim juve, si fillim të mërë një vetën. Po, atë mërë një pak kockat në plasin pak për rëqëndjështi. Ndërkohë dhe Rabia, zhvendose me tani pranë këndit të gatimit dhe fileto pule do të jetë me çfarë perime? Çfarë do të na duhet për ta gatuar? Atëherë, kam menduar fileto me perime, sepse është edhe stina e pranverës dhe kam zgjedhur perime me shumë ngjyra dhe shumë të rrëshueshme. Atëherë kemi kungull, kemi patëllxhan, kemi karrot, kemi domate, kemi tre llojet e specave. Kemi dhe domate të vogla ose pomdorini. Po, pra, më duke interesante edhe domatja që ne përdorim, por edhe pomdorini. Po, edhe qep, si e pshije. Kam zgjedhur edhe, sigurisht edhe erzat, por edhe hudër, edhe aceto për shije të veçantë. Një mrekulli duket që në momentin që po shpjegojmë të gjitha produktet, që në fakt i gjejmë mjaft lehtë edhe në shtëpi tona, pra janë produkte të zakonshme dhe një recetë që mund të bëhet nga çdo kush.
Ti e konsumon vetë shpesh këtë recetën, prandaj zgjodhe? Po, sepse si sportiste që jam, mishi pulës është më i preferuar edhe e bëj më shpesh. Të duhet protein, me të drejtë, për të përballuar fluksin e stërvitjes edhe të ndeshjeve. Nisi më një herë nga puna arabie për të shfrytzuar çdo minutonin? Patjetër. Ndërkohë, sopa do të duhet tani për momentin apo pak më vonë? Jo, do marrim filetën e pulës që ta marinojmë. Ajo është hapi i parë. Po. Se kemi këtu edhe produktet e Esmeraldës, do t'i ruaj me shumë kujdes. Atëherë e marrim, nëse se një mjafton. Okej. Kështu që po ta zhvendos tjetrën. Po. Për të krijuar sa më tepër hapësirë. Rabia, sa kohë ka që merret me futboll? Atëherë kam pothuajse 6 vjet. Ka nisur shumë rastësisht. Duke qenë se vllai në familjen time ka qenë voleybollist më përpara. Edhe kishim ndeshjen në gjimnaz, me gjimnazet me njëra tjetrën. Edhe rastisi në finale, rastisi të jetë një trener që kishte një ekip futbolli dhe më tha që pse jo të na bashkohesh. Ishte si të duk në momentin e parë? Ishte një surprizë sepse nuk e kisha idenë që kishte futboll femrash në Shqipëri. Dhe pikërisht pse unë. Duke qenë se nuk është se luaja më përpara. Po pyetje ti pse mendon që unë mund të futem në futboll për të kuptuar çfarë pat tek ty të veçantë? Pat të veçantë sepse kisha vullnet. Domethënë bashkë me lojtarët e tjerat e ekipit, u munduam dhe nxorëm Ismail Qemalin kampion, sepse në Ismail kam bërë gjimnazin. Edhe këm gulli që duke qënë se në loj isha shumë aktive. Pra ti e nga të sportistët e zjarta që oja del fundit me sukses o s'ka? Kër duat i futem ditë shka, e i futem. Edhe tha ti bënd, tha duhet tha pa tjetër tha që të na bashkohesh, sepse je një lojtare, shoqë je një lojtare e mirë, duke qënë se nuk është si isha marrë më për para, por ja doli që të më mbushë më ndjen dhe këtu i 6 vite po luaj futbol. Je përkushtuar intensivisht, të duke që diqme more kohë për ta menduar, apo ishte dhe për ty në fakt ka qënë një muaj intensiv, po thuaj se një muaj, sepse familia nuk është se kishte me qef, duke qenë se futbolli është pak mashkullor. Ha, më tregon pak kur i the, që më kanë ofruar të bëjë futbolliste, si ishte reagimi i mamit dhe i babit në këtë rast? Thjesht, e ke seriozisht? Duke qenë se isha dhe nëzën se mirë në shkollë edhe sportit të hako gjatë ditës, edhe nuk donin që të bia nga mësimet edhe t'i futesha sportit, duke qenë se nuk është se ka shumë premisa në Shqipëri. Por jashtë po, për shembull? Jashtë po, por në familje të gjithë janë me shkollë, me master, edhe nuk donin që unë të merja, do më thunë, vetëm anën e sportit edhe të leja shkollën më një anë. Ti re nga mësimet pas taj këfullën futbolën? Jo, nuk rash sepse kur e do ditë shka, i futesh dy fish edhe arrin që t'ja dalësh në banë. Dhe kështu nisi historia jote me futbollin. Sot pas 6 vitesh, si me ndonë, ke bërë një zgjedhje të mirë, ke pasur benefitet të cilat vërtet ja kanë vlejtur? Çdo kush nga vetja kërku maksimumin, por unë me vetën time jam shumë e kënaqur, sepse duke qënë se futbolli i femrave në Shqipëri është akoma tabu, them që ja kam dalë në banë. Qëfar të duhet, Ani? Që kiqi? Ja, të jakosht. Ja, e gjetëm. Sepse ndërko që po bëjmë bisedën, ju endoqët edhe procesin e filetës të pulës, të cilës e ote krip, piper, por dhe piper të kuq, apo jo? Po bëjmë marinimin e filetës. Dhe kjo është më më e mirë, apo jo? Atëherë futbolli më ka dhënë shumë gjëra, dhe më thënë më ka bërë të njohë shumë njerëz, të ndryshëm, sigurisht sportist, trajner, por edhe president e ekipeve të tjera, kur kemi patur bashkëpunime, jo ndeshje miqësore, jo turne. Kam udhëtuar shumë futbollin. A ke bërë edhe qef, apo jo? Edhe punë, edhe qef. Edhe shkollë? Edhe shkollë, sigurisht. Të përmend edhe eksperiencën time në Kosovë, që ka qenë 2 vjeçare. Ndërkohë,
Po, po, ndërkohë punojmë ne, patjetër. Mos harrojmë edhe kjo s'na duhet më, ta lëmë. Okej, ja zhvendos gjithçka që s'të duhet. Po e lëmë të marinohet kjo. Ndërkohë marrim perimet. Kam qenë në Kosovë për 2 vjet. Në Kosovë kur ke qenë? Kam qenë në po për 1 vit që jam kthyer në Shqipëri. Sepse më duhej që të përfundoja masterin, edhe nuk mundja që të isha edhe këtu edhe atje, duhet të vendosja për një zgjidhje. Dhe në Kosovë ishe pjesë ndonjë skuadre? Po, kam qenë për 1 vit pjesë e Mitrovicës, në atë kohë ishim nën kampion të Kosovës. Më pas nga Mitrovica kalova tek Hajvalia, që ishte kampion e Kosovës, dhe atë vit kemi marrë pjesë në Champions League. Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Ka qenë një eksperiencë e vlefshme sepse atje marrin pjesë lojtarët më të mira. Dhe sigurisht si herë e parë që futbolli femrave merr pjesë në kompeticione të tilla, them që ishte e vlefshme dhe i presim kungullin. Po e ndjekim dhe kungullin. Pa meraksish po të ndjekim edhe ti me shumë kuriozitet. Për të kuptuar këtë eksperiencën tënde, ke ndonjë idhull rabiesit që kanë të gjithë, Cristiano Ronaldo, Messi për shembull. Ju femrat keni këto meshkujt futbollist apo ka dhe femra futbolliste në botë të cilat të frymëzojnë? Atëherë, përveç Messit edhe Ronaldo sigurisht, kam edhe Fernando Torres, që është nga meshkujt, është një futbollist. Tek meshkujt domethënë aty. Shumë i mirë, por edhe tek femrat kam Tobin Heath, që është lojtare amerikane, kam edhe Alex Morgan, që janë... Pra ndjek edhe futbollet e femrave në botë. Pa tjetër që po. Në Amerikë sigurisht që ka një rëndësi shumë të madhe edhe futbolli femror. Kemi prerë pa tjetër kungujt, ke nevoj të ndezim sobën, apo është ende herët? Sobën kam përshtypjen që duhet të fillojmë të... Të ndezim, kështë shumë po kaloj këtej në kraun tjetër, me një herë. Kuzhina duhet të jetë e pastër kur gatuhet. Se ti nuk je një nga ato vajza që bën shumë rrëmuj, bën të gjitha e në të pisë? Jo. Ka dhe kështu vajza shpre, që gatuhet me shumë kujdes. Pra ti nuk bën shumë e në fund. Po e në të përqen t'i lash, apo? I laj, por më shumë kam halin e të nxereve, të ganët edhe të psijat, kurse pjatat laj shumë, se kam problem. Ti hedh vaj? Po, më ndihmove pak vaj. Vaj ulliri, pa tjetër, sepse duhet jetë i shëndetshëm, i gjithë gatimi. Dhe, natyrisht, më lindë pyetja në lidhje me kujdesin që të regon për vetën edhe jashtë stërvitjes. Duhet kesh një regjim ushqimor, vaj është mjaftueshëm? Jo, mjaft. Okej. Okay. Faleminderit. Më trego pak, çfarë ndodh me përvetë stërvitjes? Një sportist që të ketë një feedback të mirë, duhet të mbaj një regjim të mirë. Regjimi duhet të konsistoj në fjetje, që duhet të mbaj një orar stabil kur flen, kur pushon. Duhet të ketë edhe një orar stabil kur ushqehet. Mua më pëlqen shumë që të ha në shtëpi, ose kur nuk jam në shtëpi, përpiqem që më mirë mos të ha, kur nuk kam kohë, se sa të konsumoj gjëra që më vonë mund të më bëjnë dëmë. Se për shembull ushqimet e thata kam kohë që si përdor. Fare, nuk bie pre asnjëherë? Jo, sepse thjesht duke i parë ngopesh. Vërtet? Edhe nuk më bën përshtypje, nuk të ndonë. Ndodh ka gjyra bie, se të tjerëve nuk u ndodh kjo gjë. Ngopem edhe nuk dua që të paktën kur e ke diçka në dorë, nuk dua që të gabosh sepse do të duat shumë kohë që të biesh nga pesha pastaj. Ti je nga të vajtë që nuk të ndohesh kur shikon suflaqe, hamburger, patate të skuqura. Tani që të jemi sinqert, një herë në kaq kohë edhe mund të gabosh. Por rrallë, domethënë. Rrallë. Megjithatë gjithmonë gatuan vet apo edhe maman që të në shtëpi kam maman, kam edhe dy bashkëshortet e vëllezërve që harxojnë një mjaft kohë të mirë në kuzhinë. Kur kthehen nga puna sigurisht. Por unë nga që edhe shkolla, edhe sporti, përpiqem që të paktën në fundjavë të gatuaj unë. Edhe e kemi kështu me urdhër që të bëj vetëm gjëra të shëndetshme. E po mirë, ti qenë ke mirë me staf profesional në punë, po edhe staf profesional në shtëpi. Po. Sepse edhe mbesat duan që kanë qef që më shohin tek sa gatuaj dhe përpiqen që të më ndihmojnë, ma bëjnë pak rëmuj, po të prishin këtë rregullin. Është kënaqësi. Shikoj Rabia me delikatesë, me ato qetësinë e saj,
i bëjnë gjërat, pra pjesa e gatimit është një lloj relaksimi, me sa kuptoj unë për ty, më vete, përveç faktit që bën gatë. Po, ashtu le të themi, dhe më thon shpesh nga shoqëria që pse nuk bën një kurs ose diçka që ka lidhje me gatimin, edhe ka menduar që dua ta bëj. Ose do ta bësh për qejf apo mendon të hysh? Jo, është më shumë për qejf, për të njohur receta të reja ose sepse jo çdo gjë nga interneti është e vlefshme, po. Ndërko po presim domatet, kemi prerë kungullin, patëllxhanin, tani është rradha e domateve. Vajin e ullirit e kemi vendosur të ngrohet dhe aktualisht je pjesë ndonjë skuadre në Evropë? Aktualisht jam pjesë e Tirana AS, është në kampione e Shqipërisë. Është një ekip shumë i mirë me vajza që punojnë vërtet shumë. Edhe uroj që edhe për vitin tjetër të jemi ky ekip. Edhe të bëjmë maksimumin, sepse është ekipi i kryeqytetit edhe gjithsyt, le të themi, kushdo që ndjek futbollin e femrave janë tek ne. Tani si është një ditë jote, jam kurioze, e zakonshme një futbollisteje? Sa orë të duhet të stërvitesh, pra ti dedikosh sportit? Në këtë periudhë, përpiqem që të paktën të bëj dy herë në ditë stërvitje. Po, përpiqem që herët në mëngjes, para se të shkoj në punë, dhe pas dite me ekipin. Sepse të bësh aerobi në mëngjes të ndihmon edhe të ndjesh më mirë, të heqësh stresin. Pra kjo stërvitje e mëngjesit është zgjedhje personale, pra jo me ekipin, po, në futbollin. Jo, është personale sepse dua që të paktën atë ta nis ditën mbar. Le të themi mos ta nis me përtesë etj. E bën në shtëpi aerobin? Jo, dal nga liçeni. Dal nga liçeni. Në aer të pastër, edhe është një zgjedhje shumë e mirë dhe u këshilloj të gjithëve, kushdo që ka kohë, por dhe kush nuk ka kohë, të paktën në 7 të mëngjesit nuk mjafton që nuk duhet që të bësh vrap shumë të rëndë etj. Qoftë edhe një ecje. Për të vendosur trupin në lëvizje, po, mjafton që të lëvizësh. Atëherë marrim, mos harrojmë edhe gatimin. Okej. Jo, ti pa punon ndërkohë? Po. Më thuaj se të duhet ndihmë, po ti je tek prerja e perimeve, kështu që jam tek prerja e perimeve, ndërkohë që do ta vendosim tani filetën e pulës që ta vendosim aty. Tu ndoshta do të më duhet ndihma juaj. Patjetër, më një herë. Dhe është një mundësi shumë e mirë për këdo që ka dëshirë që të dobësohet ose qoftë të heqë edhe të marrë energji pozitive. Po, edhe për këtë gjendjen emocionale, jo vetëm për anën fizike. Po. Të ndihmon ty që ta nisësh ditën, po themi, me energji. Po. Dhe për të përballuar stërvitjen pastaj profesionale. Sa orë të duhet të bësh stërvitje me ekipin? Atëherë me ekipin ne stërvitemi 2 orë. 2 orë çdo ditë? Po. Besoj se është mjaftueshëm duke parë edhe kompeticionin në Shqipëri që futbolli nuk është edhe as shumë i zhvilluar. Edhe 2 orë kam përshtypjen që ja del të mbash trupin në formë edhe të rivalizosh ekipet e tjera. Por duke qenë se unë jam shumë aktive, më pëlqen që edhe të konsumoj vrapin e mëngjesit. Të tjerë ndoshta u duket e pa kuptim nga që është herët, akoma nuk është zgjuar trupi njeriu, zemra etj., por është një mundësi e mirë. Sa kohë ke që e bën këtë gjë? Këtë gjë kam 2 vjet që e bëj. Domethënë, është një periudhë që e ke me përtesë etj., por ka shumë periudha të tilla. Ti thua po e lë fare sot. Po, por është një gjë vërtet shumë e mirë dhe të ndihmon shumë. Që është ti 24 orët e tua i ke të gjitha të dedikuara për ban një jetë të shëndetshme, në ushim, në stërvitje, po. Je në punë se nga ana tjetër? Po. Po kohë të lirë, ke më rabia? Të dalësh me shoqe, të rrish në kafe, të bësh pak tash efekt. Kohë të lirë është vetëm pas stërvitjes. Vetëm pas stërvitjes. E di që është pak e tepruar, por... Ke fuqi pas stërvitjes? Sigurisht që kam. Ke më shumë. Ndaj të thash që vrapi i mëngjesit të ndihmon jashtëzakonisht shumë. Pa tjetër. Ndërkohë që edhe vaji ishte ngrohur mjaftueshëm dhe po thuaj se fileto e pulës e ka marrë atë ngjyrën. Po. Ajo është e rëndësishme. Ndërkohë që perimet do t'i vendosim, me sa kuptoj, në tavë. Po, në tavë. Dhe do t'i vendosim në furrë. Ndërkohë sa nisi ke krijuar ti nga futbolli, si janë femrat me njëra tjetrën, për veç faktit që keni shumë ambicie? Femra si natyrë, sigurisht që është pak xheloze, edhe do gjithmonë që jemi të sinqertë. Apo jo, atë të bërë, dhe? Do gjithmonë që të jetë si për tjetërës, ose si për të tjerëve, por unë nuk e kam
këtë mani, mjafton që unë të ndjejmë rehat, edhe kur shoti këtë tjetër që është me mirë se unë, më bënd të ndjejmë akoma më mirë, edhe më bënd që t'jap shtysa vetës që të jem më mirë në stërvitje, të stërvitje më fort. Ke kryuar në kesha kam me veten. Sigurisht që po. Kam kryuar në këtu në Shqipëri, kam kryuar edhe në Kosovë, kam përshtypjen që kudo ku kam qenë, kam krijuar respekt, edhe sa herë që shkoj në Kosovë, më presin, krahapur, më thonë se nuk rikthehesh prapë. Në fakt, tani që je në kryeqytet me skuadrën Tiranas, ke qenë edhe në Kosovë, midis të dyave, cila ka qenë periudha ndoshta më e bukur? Atëherë, do i veçoja të dyja të bukura, për faktin se ekipi Tiranës më ndihmoi që të rritesha si futbolliste, ndërkohë ekipit në Kosovë më promovuan. Thonë edhe nuk doja që t'i ndaja të dyja këto, por që t'jenë të ndërthurura me njëra tjetrën. Kur u largove nga Kosova, e kisha me qef se do të rikthehesha në kryeqytet, apo kishe kështu një ndjenjë trishtimi që po lihet diçka di bukur, po kalove mirë? Si çdo eksperiencë edhe në Kosovë, mendoj si erdhi fundi, sepse atë që kisha për ta bërë e bëra, edhe doja që kisha një eksperiencë tjetër që do më vlente në karrierë. Edhe u riktheva tek Tirana dhe atë vit dolëm në kampion, duke qënë se gocat ekipi Tiranës kishte disa vite që nuk ishte mirë, për faktin që gocat, shumë goca e lanë. Kishte nevoj pra për lurjet mira. Edhe duke qënë se unë u ktheva, u kthehen edhe disa vajzat e tjera që e ndihmua me ekipin, edhe ka qënë një vit i mirë. Por them se këtë vit jemi akoma më mirë, duke qenë se jemi një grup shumë i mirë vajzash. Pra është krijuar skuadra e duhur. Po, po. Edhe them të rivalizojmë Vllaznin, meqë është ekipi më i mirë në Shqipëri. Ky është synimi, e morëm vesh synimin e Tiranës në këtë rast, por çfarë ndodh kur je duke luajtur brenda lojës? Ekziston ajo tendenca që golin ta shënosh ti, rezultatet e njëra ta shënosh ti, apo keni këtë dëshirën për të bashkëvepruar me njëri tjetrin, se shpesh lojën kështu e ndalën, o bashkëvepruan me njëri tjetrin, o dolte të dilte një yll nga një lojë. Atëherë unë luaj në pozicionin e qendërmbrojtjes ose mes fushore parambrojtjes dhe më shumë se kënaqësia për të shënuar gol, sigurisht kur vjen dikush dhe më shën nga të afërmit, është më shumë për të fituar ekipi edhe për të bërë maksimumin që sulmuesi i ekipit të shënoj. Edhe kjo është më shumë. Nuk është se veproni me njëra tjetrën. Sigurisht që po. Ndaj e thash që kemi një grup jashtëzakonisht të mirë dhe përpiqemi që të ndihmojmë njëra tjetrën, sepse kur ti ndihmon ekipin, ndjen një kënaqësi të dyfisht, edhe ndjesh mirë edhe me veten, duke qenë se ti ke bërë një punë të mirë, edhe normal që të quhet merita edhe nëse nuk shënon. Tani vetëm ti merresh me sport familje, vllai vazhdon me voleboll apo? Vllai për momentin nuk vazhdon me voleboll, sepse për shkak të punës e ka të pamundur. Por fundjavave sigurisht që luan për shef, për hobi. Tani kam bëtur, kjo jote është edhe një pasion tani, edhe një profesion, e shevete në të ardhme që të vazhdojsh gjatë në rrugën e futbolit dhe a me ndonë të shkosh jashtë kufive të Shqipëri, e synon të të gjë për që një futbolit? Të gjë e kam synuar, dhe thjesht për shkak të shkollës nuk kam arritur që të ndjek. Dua që të paktën këtë verë, kam në plan që të shkoj të provohem në dy ekipe jashtë. E pra, është synimi. Je një vajzë ambicioze me Sashora, bje. Ashtu le të kemi. Për gjëra që i dua, sigurisht që po. Pra, mendon pra të shkosh jashtë kufive, sepse atje dhe vlerësimi është... Sepse atje dhe vlerësimi është më i madhë, futbolli është më i avancuar, po flasë i femrave, edhe do jetë kam përshtypje një gjë më e mirë, më e vlefshme. Ta uroj vërtet që të kesh sukses dhe të kemi një emër femëror, një yll femëror në futbollin për te kufive të Shqipërisë, meqense nga meshkuj kemi pasur shumë të tillë, po nga femrat jo shumë. Ndërkohë shoqja e kemi shumë rak piperin në kuq. Po. Edhe tek perimet po e përdor. Po e përdor që sepse ka një shije të mirë, edhe piperi zi ka një shije të mirë. Thënë, jam një vajzë që i përdor shumë erzat. Erzat, i ke me qef. Edhe pak pikante. Edhe pak pikante, kuptova. Këtë filetin mund të marr një pjatë ta heqim se është po thuaj se gati.
fileton e pulës të kemi gati, ndërkohë perimet do të na kërkojnë pak kohë apo jo për të pjekur. Besoj se 10 minuta do t'i vendosim të pishën, ndërkohë që dhe Flori me Esmeraldën do të vinë të gatuaj. Po. Dhe do të na duhet në fund i bëjmë bashkë apo jo. Kështu që ti ke kryer procesin e parë, mbetet vetëm procesi final, ndaj mua tavën ta çojmë një herë në furrë. Dhe perimet do të piqen. Pasi të piqen, do t'i hedhim diçka tjetër, ka diçka për të ndodhur me perimet? Po, do të bëj edhe sos. Për filetën e pulës, e cilën do ta bëjmë tani apo pasi të piqen perimet? Mund ta bëjmë edhe tani ose edhe kemi pas, gati. Po. Do bëj edhe hudhër me aceto që i jep shije perimeve. Ndërkohë sopën do ta ndesë sëri sepse fika, po një çast nuk e di nëse të duhet në maksimum. Jo, kam përshtypjen që më mirë të jetë zjarri nga dalë. Atëre po ta lë. Kalo ti në këndin tënd të gatimit. Po me umbëlsira, që i ke e mardhënje ti shijon, i gatuan, që farë ndonë? Përpishim që në kunatën të gatuaj, të bëjmë dhe një eksperiment e këshu, i shijoj sigurisht, por jo me e tepruar, nuk e tepruar. Pra, të pëlqenë, po thjeshtë e kupton që duhet të ruash masën, apo jo? Po. Se, natërrisht me aq shumë energji sa shpenzon ti, shpesher dëshira për sheqer, është një joshje më vete dhe lumë kush arrin që t'ja dalë në banë për ta përmbajtur veten. Ndërkohë kemi vajin e ullirit, që kemi skuqur filetun e pulës. Tani çfarë bëjmë? Vajin nuk e hedhim poshtë, i shtojmë panën. Aha. Edhe me të do të bëjmë sosin për fileton. Dhe ndërkohë që ti e duke realizuar tani atë salcë që unë besoj do t'i jap atë shijen finale të gjithë pjatës tonë, kujtoj për ju miq të dashur se duhet ende të vazhdoni të na dërgoni përgjigjet e sakta për pyetjen e ditës së sotme se cili është emri i lindjes së Nën Terezës. 566-66 ju që na shkruani pikërisht nga Shqipëria dhe 55099 për gjithë ju që na shkruani nga Kosova dhe sot besoj do të kemi shumë nga Kosova, faset e Arabisë atje apo mikeshat e Kosovës, pse jo bëni edhe pjesë e lojës për fituar këtë super dhuratë nga Atom Computers, që është kjo kamera që ndihmon vërtet shumë për të monitoruar gjithçka ndodh rreth automjetit tuaj apo aty ku do të vendosni ju ta përdorni. Ndërkohë nga ana tjetër, sfida është gjithmonë e më interesante midis Esmeraldës dhe Rabies për këtë super dhuratën, sepse të dyja ishin të apasionuara pas kuzhinës dhe unë e thashë në fillim që do të jetë një sfidë jo dhe aq e lehtë. Nga OMS Collection, nga BCTV, është një tigan 100% granit, tigan që ju ndihmon të realizoni krepat e shishëm. Me qëra fjalë, krepat i pëlqen? Po, edhe i gatuaj. Edhe i gatuaj, po të mungoj një tigan kështu. Do të duaj, ka që mirë. Që ishë realizohet pjatën ashtu si që duhet. Edhe pse, naturisht, më tepër kjo kohë që ne kalujem bashkë, është edhe për kënaqësi, për të njohur pak më tepër personazhet e veçantë që na vinë në studio. Dhe sot, në fakt, për herë të parë, kemi dy vajza futbolliste shqiptare, të cilat synojnë të jenë edhe yje botërore dhe vërtet uroj që të ndodh kjo gjë. Falenderoj shumë. Ndërkohë kemi vajin e ullirit, kemi hedhur panën, kemi hedhur piperin dhe kuq që Rabia e dashuron. E përdor shumë. Edhe piperin e zi dhe në të njëjtën kohë ti po pren selbiat të pudrës? Po. Do t'i lëmë kështu në formë selbiat, do t'i shtypim? Jo, do t'i shtypim. Okej. Do t'i përdorim pra më shumë sa thjesht për aromë. Po. Pudra në fakt është një ilaç. Është ilaç, por nuk është se konsumojnë shumë për shkak se mendojnë si i vjen aromë e tjerë e tjerë, por nëse i përdor me ingredient që i humbet erën e keqe, atëherë është shumë e ushqyeshme. Hudra dhe qepa janë ilaç. Po kanë si çka shumë të mira, kanë dhe të të keqen e madhe aromën, e cilë nuk ikën. Edhe shumë njërës fatkesi zjedin. Ndaj e konsumën me shumë në fundjavë. Po, pra zjedin të mos e përdorin ndoshta në përditshmëri, por ne në recetën tonë sot kemi zjedur. Ndërkohë me gatimet, se unë e kam e merak të pyetin për të kuptuar pak sa ja zhurnuar është brezi i ri me këto gatimet e gjyshes, mamas, pra gatimet tradicionale, si i ke marrëdhënien? Gatimet tradicionale i kam shumë mirë, sepse në origjin jam nga Kuksi, pa çka si jam rritur në Tiranë, kam ardhur shumë e vogël,
Në shtëpi përpishemi që të bëjmë ushqime të shëndetshme siç u thash më përpara, por edhe që janë në kulturën e shqiptarëve, domethënë gatime tradicionale. Pishemi që të paktën ti bëjmë qoftë edhe një herë në javë që mos tumbasin. Sepse kohëve të fundit po shkojmë më shumë drejt vendeve mesdhetare që bëjmë ushqime mesdhetare, gatime mesdhetare dhe po ja humbasim vlerën kuzhinës shqiptare. Por her pas here, pra, po, edhe gatuar. Për shembull, cila është receta më e mirë që ti ke mësuar nga mami? Që ja ke trashëguar. Që ja kam trashëguar është byrek. Byrek me? Byrek me me pras, me spinash, edhe është shumë i mirë. Edhe pjesë e traditës? Kam përshtypjen që po, sepse është pothuajse në ndërthurje pothuajse si lakrori i Korçës. Thjesht pra mendoj që është nga veriu. Po, petët i bën vet. Po, po. Është pse bën petë të gatshme ta. Jo, sepse janë më të ushqyeshme kur i bën vet edhe e kanë vërtet atë shijen e mirë. E vërtetë është, në fakt çdo gjë e cila bëhet vet ka një shije më të veçantë, është më e freskët dhe lum kush arrin ti bëj të gjitha vet. Megjithatë, padën me sa shoj kemi gati, ndërkohë perimet janë duke u pjekur edhe për pak çaste dhe besoj se pjatët do ta kemi të përfunduar. Tani është momenti për të hedhur pudrat, të cilat do t'i japin atë aromën e veçantë. Dhe të bëhet në formën e një kreme, apo jo, kur ta prezantojmë në pjatë. Dhe e fundit në atë proces do t'jetë balsamiko? Po, edhe pak hudhër, sepse hudhrën e preferojmë. Do t'i hedhim sërish hudhër? Pak fare, sa për aromën e perimeve. E kuptoj. Sepse sosin do t'ja hedhim vetëm filetos, që do vendosim një shtres poshtë filetos. Dhe ndërkohë... Presim që të bëhet edhe më pak kremoze. Ka pak kalori kjo rabia? Kjo panë, që është një joshje më vete në fakt. Duke qënë se është edhe fundjavë, letë themi, edhe fundjavëve ja lejohet që të teprohet pak në yndyrë, letë themi. Pra, ti sa po në tregove që në fundjavë edhe abuzon dhe njerë. Po, vajullirit është shumë i shëndetshëm, edhe gjithashtu edhe pana është futur shumë në kuzhinë edhe pa të nuk mund të bëhen shumë gatime. Edhe kam përshtypjen që ndonjëherë edhe bëhet të teprohet se. Po pra, se çkuptim ka jeta pastaj. Kot nuk thonë se gjë fillon nga stomaku. E vërtetë është, gjithçka nis nga stomaku. Jam kurioze në lidhje me futbollin. Si kanë reaguar njerëzit të tu të afërt, shoqëria ose çfarë ndodhte sot kësaj dite kur i thua që janë futbolliste? Për të kuptuar pak si është mentaliteti shqiptar përballë një femre në fushën e futbollit. Në fillim e kam patur të vështirë faktin që mentaliteti këtu tek ne akoma nuk është në atë stadin që ose të paktën para 5-6 viteve kur fillova unë nuk ishte në stadin që ta pranonin që ka femra që luajnë futboll. Por vitet kaluan dhe të tjerët u mësuan që po që ka, edhe vërtet janë të zonjat. A parajgjykojnë meshkujt femrat futbollistë se mendojnë se ata janë më të zotët në këtë fushë dhe s'ka shanse të konkurrojnë? Le të themi është parajgjykim i mirë, sepse ku ka më mirë se të gjesh dikë që të kupton më mirë atë që bën në profesion. Edhe ndodh sikur në muzikë kur bashkohen dy këngëtar, është e njëjta gjë kur bashkohen dy futbollistë. I kuptojnë huqet e njëri tjetrit edhe e mbështesin njëri tjetrin pa kushte. Sepse ndodh që nga femrat, do të thonë kur janë lidhur ose kur janë fejuar, ndodh që bashkëshortët i kanë thënë duhet ta lësh futbollin, tani duhet të marrësh jetën tënde në dorë etj. Por kjo s'është e thënë, mjafton që të ketë besim edhe ta mbështes pa kushte dhe çdo gjë shkon mirë, le të themi. Ndërkohë po shoh pak perimet, kemi edhe 1 minutë kohë për ta përfunduar recetën, se muhabeti është shumë i ëmbël thot populli, por nga ana tjetër duhen bërë të gjitha një herë, po pret Esmeralda me Florin për të ardhur dhe për të realizuar karbonarat e tyre. Dhe ja kështu e kemi gati rabia, apo jo? Po. Edhe kremën e panës, edhe perimet më duken gati, po shkojmë njëherë të marrë në kamën do të shëndetshme me perime shumë ngjyrëshe. Çfarë arome? E mirë. Dhe ndërkohë, do të ndihmoj të ta vë këtu, po, që të zgjellësh perimet. Kujdes mos të digjesh. Kujdes edhe ti. Okej.
Dhe ja, ka filluar Rabia të na e bëj pjatën gati. Ndërkohë bëjmë një shtres kremoze në panë. Dhe sigurisht do të vendosim fileton e pulës dhe perimet është një pjatë edhe që të ngopë, ka shumë proteina, ka shumë vitamina. Në fakt, Rabia e konsumon shpesh, por unë besoj që çdo kush një recetë të tillë e shijon në mënyrë të vazhdueshme në shtëpinë e gjithsecilit. Rabia na ka treguar mënyrën e saj. Patjetër. Të duhet një lup? Jo, s'ka gjë. Okej, për perimet. Të cilat do të jenë shoqëruesat e pjatës sonë. Dhe sigurisht bëhet gati tani për të realizuar karbonarat e Smeralda, për të treguar pak më tepër nga hyrja e saj në fushën e futbollit, sfidat me të cilat është përballur, sukseset e mëdha, por natyrisht do t'na tregojë edhe zotësinë e saj në fushën e gatimit. Rabia po e përfundon pjatën, gati për ta lënë këtu dhe që sfidantët ta shohin gjatë gjithë kohës përpara syve. Ndërkohë ne shkojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish në emisionin në shtëpinë tonë.